Po jam se s'ka nevojë për gjavull. Ti vëm një fashë në bursë e ka Gjakov. Po Lena, më bër fashë, po çfarë është kjo? Është gërvishtje për çfarë fashë? Po Lena. Ma besa Ronaldo. Hapë s'ka nevojë. Gërvishtje më bursë. Tek shumë bëçi me betadin. Po jo. Po çfarë betadin? Po çfarë betadin? Të më lejmë të mri mua shenjë gjithë tjetër. Mos ta heq. Se ti nuk më shpëtove mua nga drasa. Hajde çu. Jori, do vritesh prap. Prisë do vritë edhe Ronaldo duhet të merri. O s'ke nevojë me të bëj gjë, o jo. Gjak i till i tër. Po si e gjak o jor, po hajde se veç gërvishtje ke, po het. 1 sekond se ka nevojë për rrëmbështjellje. Mos e kaloj shtë gjëra do ti tash. Ço. O Gerti. Ja, e bëna shtratin pisë Ronaldo, me ja bëme betadin. Po tash më mirë të bësh shtratin. Po si noll gjë më më besoj. Ua, më mësh bër kon këtu. Kjo të më ri për gjithë jetën, po prit një të vëj me betadin. Pakës fare, jo shumë, se s'ka nevojë për shumë. Të dezinfektojmë një. I ka unë për lesh. Po, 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 si është bërë këtu. Më beti. Do më bësh masaj edhe në fytyrë? Do më bësh të rrëhojë. Do të mishit direkt, apo këtu? Bjerë mu. S'ka nevojë veç hajë, që më që e si kështë. S'ka nevojë se veç i pikë. Mos qeshti. Po qesh vjetë të ty. A, këtë farë. Kam qikë qimë atje, po jo? Jo, jo. Pësuar e kamera. Jo, farë. Po kërë ti shiko si preket një femër. Po të shti. Mësosh nga Ronaldo. Po do ka me mësu në pre Ronaldo. Po se ti the hajt, hajt, se të futem krevat. Unë kam nevoj edhe për... Nuk ke nevoj pa të ta bëa me ta ikë Marokën. Kam nevoj, kam nevoj. Kam nevoj edhe për masaj. Ni, në nalë. Kam nevoj për masaj dhe për jo? Në kjo shpirt ke nevoj. Për thash. Ke nevoj për trajtim. Për trajtim. Mos t'i laj dhe më t'u sot. T'i laj dhe më t'u nesër. Ma kap një sikë. A, sa më djekë. Nesër dhe më t'nesër. Ose pas nesër. Jam bërë për spital. Pu, pu, pu. Qa dhe bëjmë? Edhe qik, edhe qik. Më bëjqë. Qef ka për këtëllit. Po. Po këto zdo më mbuloni këton? Jo, nuk në bëjë. Kalqeto. Ishte në kalqeto. A u vra? E ke parë së shenjë gjithë shove? E ke kush më vra u vra u gerti. Pse? A u rëzu? Që mërdim këtëvi atë. Për një ishte ajo e kërcitja shumë batë. Se zhe keni. Pa i thash e bërë një toni gjakë. Tani? Pa jo me veç veç pa. Kur isha në toni gjakë? Po e ka këtu more. O zemër kishe gjakë si bërë. Qatikën e. Ku ishte gjakë? Një këto. Kur do një e... Jo gerti, jo kështu lehu more. Po gerti, se shifën. Jo kështu e vërsh për fanë. Kështu lehu more, se... Shih mërësi vlastohet mërë. Do së të shmirë. Shih vlastohet mërë qafë shmu. Gerti, mëso këtu. Mëso. Ndërko, unë të mërë. Do si jetë në jam e zgatosur. Rikto, rikto, rikto. Rri pra këto, mushe. U të shënë. Iso të vratë të kompa. Paj që i ka të në kushin, pa e bëmë të marë. Këtë. Se s'ka në një. Se shëfë si jesë? Je ne vois pas. Dès les cafés. Attends, il y a que t'as pas d'année.